e Bermudës dhe për marrëdhëniet dhe themi pazarin apo bashkëpunimin që ka Rama dhe Berisha. Në fakt, zoti Basha, faktet janë të paktën ato që ne mund të perceptojmë publikisht janë ndryshe pasi Sali Berisha është pa vulë dhe pa parti aktualisht edhe pse ka shumicën. Bashkëkryetarin e reformës zgjedhore dhe pse ju keni 11 deputet dhe në anën tjetër e 47 e keni ju. Dhe tjetra është se zoti Berisha është në arrest shtëpie. Mendoni se po të ishte një bashkëpunim, a nuk mendoni se po të ishte një bashkëpunim mes këtyre dyve, Edi Rama do ta kishte ndihmuar pak më shumë Sali Berishën? Jo, këto janë çështje që i kam shteruar, ne nuk i shoh si çështje të aktualitetit. Pa diskutim, sinergjit janë dukshme për çdo shqiptar. Ne dhe unë personalisht, Partia Demokratike dhe unë personalisht, kemi marrë një angazhim. Që në asnjë formë dhe mënyrë mos shërbejmë as si alibi, as si kopertur, si perde, për këtë simbioz të qartë të klasës së vjetër politike, që kërkon me çdo kusht dhe çdo formë të ndalë zhvillimet, të ruaj status quo. Dhe për të ruajtur status quo, për të ruajtur pushtetin, deri më sot është provuar se çfarë ndihme të vyer i jepet njërit nga tjetri dhe çfarë dhe se si tjetri pastaj e ka fare të lehtë dhe të arsyeshme që ta mbështes vazhdimin e kësaj telenovele. Po unë nuk dua të zgjatem në këtë çështje, unë mendoj që shqiptarët, kur e kam thënë para 2 vjetësh, një pjesë e madhe, besoj e kuptuan se ku i kisha fjalën me trekëndshin e Bermudës, por pas 2 vjetësh mendoj që çdo shqiptar me mendin e vet ka kuptuar se si funksionon trekëndshi i Bermudës. Dhe ajo që më trishton jashtë mase, nuk janë lojrat që bëjnë me njëri tjetrin, po janë fatura që paguan vendi dhe shqiptarët. Këto 2 vite, qindra mijë shqiptarë janë varfruar, ndonë se duket si kur gjërat në vend po ecin, se po ndërtohen kulla, e po qarkullojnë lekët e qunave, por lekët e qunave s'po pikojnë të qindra mijë shqiptarë, të fermerët, të pensionistët, të sipërmarja. Dhe nga ana tjetër, emigracioni i të rinjve ka arritur dimensione dramatike. Nuk ka edhe njerëz që kanë votuar në 2021-shin, pavarësisht se çka kanë menduar për vizionin apo planin apo qendrimet e këtij kryeministri, sot e mallkojnë sepse po ju zbras shpinë nga fëmijët dhe këtë s'ta fal njerëj. Dhe këto janë efektet e një politike e cila është marr peng dhe vazhdon të merret peng me ndihmën e njëri tjetrit. Ne qendrojmë për një politikë tjetër, për një politikë të hapur, për një politikë të transparencës, për një politik të interesit publik. Dhe e din fare mirë që Trekëndshi, Maja Trekëndshi janë këta tre, po poshtë ka element mediatik, ekonomik rreth parë, mediatik dhe kriminal. Dhe këto influencojnë të gjithë zinxhirin social, ekonomik dhe pa diskutim politik të vendit. E dim ne se çfarë betejë kemi ndërmarrë. Nuk kemi asnjë iluzion. Mos kujtoni se unë jam i papërgatitur për sulmet, fushatën e sulmeve, të shpifjeve, të gjithë shka që derdhe ndaj meje personalisht, tash 2 vjetë, po dhe ndaj Partisë Demokratike, ndaj njerëzve që kam krah, ndaj bashkëpunëtorëve të mi. Sepse e keni parë që dhe momentin që ata që ndonjëri prej nesh çedon, apo ndron ekip, pa pritur kthehet nga djallë në engjëll. Jo se kthehet nga djallë në engjëll, po sepse atyre s'ju intereson interesi publik. Kanë interesat e tyre personale, kanë interesat e tyre politike, kanë interesat e tyre pasurore dhe kanë pa diskutim po ankthet e tyre nga drejtësia që do vi një ditë dhe që mesa duket po përgatitet të vi përmes strukturës posaçme antikorrupsion. Për këtë arsye, në qëndrimet tona për të dhënë Shqipërisë një politikë ndryshe, një kulturë të re politike, është edhe mbështetja pa ekuivok e SPAK-ut dhe e hetimeve dhe procedimeve për të dhënë fund pandeshkës politike.